12 zyrtarë të policisë së Shkodrës janë pezulluar nga detyra, në mesin e të cilëve zëvendës drejtori për hetimin e krimeve, Hajri Kushe. Zyrtarët policorë dyshohet se janë përfshirë në kultivimin e kanabisit në Velipoj, teksa ndaj tyre është caktuar edhe masa e sigurisë, ndalimi i daljes jashtë shtetit. Efektivët e policisë dyshohet se kanë favorizuar kultivimin e bimve narkotike në njësinë administrative Ana e Malit në Shkodër, si dhe kanë neglizhuar me dashje marrjen e masave të domosdoshme për parandalimin, evidentimin e kultivimit dhe vënien përpara përgjegjësisë penale të autorëve. Disa prej punonjësve të policisë në Shkodër janë shoqëruar në komisariat dhe janë vënë në hetim në akuzën e shpërdorimit të detyrës. Masat e sigurimit personal u ekzekutuan pasi nga hetime disa mujore të zhvilluara nga Agjencia e Mbikëqyrjes Policore në drejtimin e prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm në Shkodër, janë administruar prova dhe fakte, ku provohet se punonjësit e policisë së mësipërm në bashkëpunim me njëri tjetrin, me veprime dhe mosveprime, duke abuzuar me kompetencat që ju jep detyra funksionale, kanë favorizuar kultivimin e bimve narkotike në disa zona të Shkodrës. Prej disa ditësh policia ka nisur kontrole me dron me qëllim identifikimin dhe asgjësimin e lëndëve narkotike.